Folim në krye të javës edhe tani që po mbyllet java e ndjeva të nevojshme të komunikoj me ju. E para mbi të gjitha, t'ju them edhe një herë tjetër faleminderit. Shumë faleminderit për mbështetjen, për përkrajen, për komunikimin, për gatishmërinë tuaj për të mbështetur në atë punë që bëj e në atë punë që mendoj se mund të bëj. Faleminderit gjithashtu edhe për urimet për ditëlindje, edhe pse mosha nuk është e tillë që të entuziazmojmë shumë nga një ditë e lindjes e kështu me radhë. Por faleminderit dhe të doja shumë që edhe ju të kishit jetë shëndet për vete, për familjet tuaja, siç edhe mua më keni uruar. E treta gjë, që është shumë e rëndësishme, është java e Pashkës. Për ta prishur pak javën, u desh që të rikthehej edhe një herë praktika e të shkuarës në Lushnjë Divjak, po edhe me gjërë në Fierë e kështu me radhë. Shikoni, unë nuk arrita kuptoj këtë historinë që një udhëheqës shkon bën mbledhje në një sim 5 pa deputetin. Një udhëheqës krijon një grup me të cilin të komunikoj e me një arsye deputetit mos di. Mos u lodhni kot. Nuk ka gjë që ndodh në një sim 5 e që mos ta di unë. Kjo është e para. E dyta, natyrisht që kjo është një gjë jo produktive. Patjetër që të mbledhësh atë strukturën e drejtorokracisë që